face aceeași cinte neantă, din vremea psalmele, salminieze de te. Petr Sjoj, më lezër se që farë zotë i do të nëjë apësot. Ty të këllë thasë o zotë, o kështjela ime, mos rinë e shtje, sepse po të mos flasë shti, unë bë një lojë si ata që zbresi në grotë. Dëgjo zërin e lutjeve të mia, kur të këllë thasë ty për ndihmët, kur ngre duart në drejtim të vendit tënd shumë të shenjtë. Mos më të rrish bashkë me të pabesët dhe ata që kryelin pa udhësi, të cilët flasin për paqe me të afërmit e tyre, por kanë shpirt ligësi në zemër. Jepu atyre si pas veprave që kanë kryer dhe si pas ligësive të veprimeve të tyre. Jepu atyre si pas veprës të duarve të tyre, jepu atyre akun që meritojnë. Duke qenë se ata nuk i qmojnë veprat e Zotit dhe atë që duart e ti kanë bërë, ai do t'i mposhtet dhe nuk do t'i lërë të begatohet. I bekuar qoftë Zotit, sepse ka dëgjuar zërin e lutjeve të mia. Zotit është forca ime dhe mburoja ime. Zemra ime ka patur besim tek ai dhe unë undihmova. Prandaj zemra ime nga zëllen dhe unë do t'a kremtoj këtë me këngën time. Zoti është forca e popullit të ti dhe streha e shpëtimit për të vajosurin e ti. Shpëto popullin tënde dhe beko trashëgiminin tënde, ushqeji dhe përkraji për jetë. E falenderojmë Perëndin, vëllezër, aleluja, fjalën që Zoti na jep. Një lutje e Davidit, motra dhe vlezër, aleluja, për të çliruar, për të çliruar motra dhe vlezër, Davidi, një njeri si pas zemrës të Perëndisë. Zoti shej. Dhe i këllëpet Zotit, motra dhe vlezër. Zotit thot eja një tekun në vlezër, aleluja. Në çdo moment duhet që ne të drejtohemi Zotit vlezër, aleluja. Jezus Krishti erdhi që të na shpëtoi dhe mori dënimin që na takonte ne në kryq. Mori ndeshkimin motra dhe vlezër, aleluja, që duhet të merrnim ne për faje tonë. Kjo është drejtësia Perëndisë, falenderojmë Perëndin, vëllezër. Që fajet tona duhet të të shkojnë. Por Perëndia tregoi dashurinë e madhe që ka për njeriu, vëllezër, dhe dërgoi të vetëm lindurin mbir Jezus Krishtin që ai të të shkojnë për ne. E falenderojmë Perëndin, vëllezër. Sepse asnjë njeri nga ne nuk mund të mburet për veprat, motra dhe vlezër që ja i bënë. Po sepse është hiri i Perëndisë dhe dashuria e Perëndisë vlezër në ne, ne jemi të shpëtuar. Jo për veprat tonë, por për dashurinë e Perëndisë, e falenderojmë Perëndinë. Prandaj Zoti solli një beslidhje të re, motra dhe vlezër, me Jezus Krishtin. Një beslidhje që do të shkruaj në zemrat e njerëzve, në mendjet dhe në zemrat e njerëzve. Jo një beslidhje, motra dhe vlezër, të shkruar në letër, por një beslidhje të shkruar në zemër. Që çdo njeri që do të pranoj Krishtin si shpëtimtar, motra dhe vlezër, aleluja, të shpëtohet dhe të ketë një jetë të përjetshme. E falenderojmë Perëndin. Perëndia e çliroi popullin e zgjedhur, motra dhe vlezër, nga Egjipti. Dhe për 40 vjetë të tu endën në shkretë tirë. Perëndia ishte me ta, në çdo moment, dhe asë njerë nuk i braktisim, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe për aq kohë sa ishte Perëndia me ta, e falenderojmë Perëndin,
nuk ju mungoi asnjë gjë. Në shkretëtirë, motra dhe vlezër, atyre nuk ju prishën së dale, nuk ju vjetëruan në robat motra dhe për 20 vjetë. Kur Perëndia është me popullin e vet, nuk i mungon motra dhe vlezër asgjë nga ato që ai ka nevojë. Mundet që njeriu të jetoj i shenjt i pasër motra dhe vlezër në këtë brez të çoroditur kur ne jemi. E falenderojmë Perëndin, mundet motra dhe vlezër, aleluja, sepse shikojmë drejt Zotit, shikojmë drejt qiellit, vlezër, aleluja, sepse nga kjo botë Zoti na nxori, nga kjo shkretëtirë Zoti na nxori dhe na bëri që ne të ecim mbi këtë detë mëkati, të ecim në këtë shkretëtirë, por si dritë, motra dhe vlezër, aleluja, si dritë që njerëzit të shohin dhe të kuptojnë, motra dhe vlezër, që Perëndia është dashuri, që Perëndia na do, që Perëndia na ka zgjedhur për një vepër, na ka zgjedhur popullin e vet ku banon Perëndia. E falenderojmë Zotin, vlezër, aleluja. Por thot këtu, motra dhe vlezër, të kërthas ty, o Zot, kështjela ime. Ka momente, motra dhe vlezër, aleluja, që njeriu ndodhet në ngushticë, ndodhet në vështirësi, dhe thot të kërthas ty, kështjela ime, nuk kam ku të strohem, nuk kam ku të gjej motra dhe vlezër strehim, ti je kështjela ime dhe unë të kërthas ty. Nuk thot të lutem motra dhe vlezër, të kërthas që do të thot shpirti im i të rret Zotit. Amin. Përse motra dhe vlezër i të rret Zotit shpirti im? Sepse kam nevojë, motra dhe vlezër, që të dëgjoj zërin e Perëndisë. Po, Zoti shpirti. Zoti tha, nuk do t'ju lëmbetëm, por do t'ju dërgoj ngushëlluesin. Dhe na porosit, motra dhe vlezër, mbushuni plot, mbushuni plot me frymën e Perëndisë, me Zotin. Dhe këtu, thot, motra dhe vlezër, çfarë ndodh? Shpirti im të kërthet ty, thot, motra dhe vlezër, aleluja. Sepse, po të mos flasësh ti, unë bëhem një lloj si ata që zbresin në grop. Po të mos flasësh ti, thot, motra dhe vlezër, unë bëhem një lloj si ata që zbresin në grop e i dënuar. Nuk kam mundësi, motra dhe vlezër, që ti qëndroj pa ty. Prandaj Zoti na thotë, pa mua ju nuk mund të bëni dot asgjë. Aleluja. E falenderojmë Perëndin. I thrasim Zotit dhe i kërtasim Zotit që të dëgjojmë zërin e Perëndis dhe të udhëhiqemi nga fjala e Perëndis, vlezër. Zot, ti të flasësh, Zot, thresim. I kërtasim Zotit, sepse nëse ti nuk do të flasësh, ne do të bëhemi njësoj si gjithë të tjerët. Ne do të bëhemi, motra dhe vlezër, në gropë. Prandaj të thres ty, Zot, aleluja, që të më mbushësh plot, Zot, që të marrë fuqi. Lavdi emri të shenjtë. Dëgjoj zërin e lutjeve të mia kur të kërkas ty për ndihmë. Kur i ngrej duart lart në drejtim të vendit tënd shumë të shenjtë. Dëgjoj tot lutjen time, Zot, aleluja. Zoti tot eja një të kunë, për çfarë, motra dhe vlezër, të vend të shpijem problemet tona, ti thrasim Zoti deri sa të na përgjigje. Ngulmoni tot, Zoti, motra dhe vlezër, trokitni dhe do t'ju ape, këmëngurni, motra dhe vlezër, aleluja, në thirrjen tuaj. Derisa Zoti të na përgjigje. Derisa Zoti të na përgjigje, motra dhe vlezër, aleluja. Sepse, çfarë është për Zotin ajo që unë i kërkojmë, vlezër? Çfarë po i kërkojmë Zotit, vlezër, aleluja? Zoti më shëro, është e pamundur për Zotin. Zoti që është krijuesi i gjithçkaje e motra dhe vlezër, është e pamundur që të na shërojë, s'ka fuqi. Zot po dua të më rregullosh familjen, është e pamundur për Perëndin, motra dhe vlezër, që të rregulloj familjen, të rregulloj burrin, të rregulloj gruan, motra dhe vlezër. Zoti do të eja në tekun në çfarë? Kërthas ty, thot Davidi. Të thras ty, Zot, aleluja, deri kur, deri sa ti të përgjigjesh, sepse ti je i vetmi
motra dhe vlezër, aleluja, që mund të ndërysh, që mund të bësh gjithçka, ti je kështjella ime. Ku gjej stret, o motra dhe vlezër? Kujt të vetet i këtas? Kujt të vetet i drejtojmë, motra dhe vlezër, në problemin tim? Askush nuk mundet të bëjë diçka, vlezër, aleluja, përveç se Zotit ton të plot fuqisha. Ai që erdi na thiri, motra dhe vlezër, oqi mëkatin tonë, na shindron ditë për ditë dhe na bëri bijë të Perëndisë, pjesëtarë të mbretërisë së Perëndisë, vlezër, aleluja. Dhe ne këtë dorë e pamë, këtë dorë të fuqishme, këtë mrekullishë bëri në ne, motra dhe vlezër, duke na shliruar nga problemet tona, duke na shliruar, motra dhe vlezër, dhe duke bërë një krijesë të re. Jo ai që isha më përpara, por kur i thira Zotit, dhe Zoti erdhi, veproi në mua dhe unë i dhash zemrën Zotit, ai, motra dhe vlezër, ndryshoi jetën time, ndryshoi gjithçka në mua, mënyrën se si ec, mënyrën se si mendoj, mënyrën se si veproi, mënyrën se si kam frikë, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderoj Perëndin. E theksoj kam frikë për çfarë? Motra dhe vlezër, që të bëj tani vullnetin e Perëndisë. Kam frikë, motra dhe vlezër, me frikë dhe dridhje, thot motra dhe vlezër, që mos e humb këtë që gjeta, këtë desart të çmuar, motra dhe vlezër, aleluja, që ka erdhur, ka trokitur në zemrën tënde, që ka bërë pjesën, motra dhe vlezër, vend në zemrën tënde, dhe tani kërkon që ai të të drejtojë, ai të të udhëheqë, që mos të të udhëheqë asnjë lloj gjeje tjetër, asnjë lloj gjeje tjetër dëshire, miqësore, motra dhe vlezër, por vetëm Zoti që të çon në një drejtim, motra dhe vlezër, aleluja. Në një drejtim që të gjithë shpresojmë, motra dhe vlezër, aty ku ja mund të jeni edhe ju. Për këtë thirrje, motra dhe vlezër, erdhi Zoti në ne, të na shfirojë nga kjo botë dhe të na japë vendin që na takon, motra dhe vlezër, aleluja. Vendi që na takon, motra dhe vlezër, si bijë të Perëndisë, jo që na takon si njerëz. Si njerëz ne meritojmë ndëshkimin, vlezër, por vendi që na takon me flijimin që bëri Perëndia, motra dhe vlezër. Prandaj i kërthas Zotit, i kërthas Zotit në problemet e mia, në vështirësitë e mia, që unë të mos bie përsëri aty ku isha më përpara, që unë të mos kthehem përsëri aty ku isha më përpara, por ti thres Zotit, Zot mos më lër, sepse nëse nuk përgjigjesh ti, unë bie, unë nuk kam fuqi, Zot, ti je ai që më drejton, Zot, aleluja. E falenderojmë Perëndin, vlezër. Mos më të rrish bashkë me të pabesët, me ata që kryejnë në paudhësi. Mos më çon atë rrugë për sëri, thot motra dhe vlezër. Kur ne, motra dhe vlezër, shkojmë në një rrugë me të pabesët, kur nuk vepron Zoti, kur Zoti nuk është në mua, ne bimë, motra dhe vlezër, aleluja. Ne nuk jemi me, motra dhe vlezër, ashtu si që dëshiron Perëndia. Pra ndaj i kërthas Zotit, që Zotit i jete i pranishëm në çdo hap, në çdo mendim, në çdo veprim që unë bëj. Ti jetë vullneti i Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja. Jo dëshira i me, ve më shpesher dhe i thresim Zotit, motra dhe vlezër, aleluja. I kërkojmë Zotit, eja Zot, eja Zot, ve pro Zot, i shpijem, motra dhe vlezër, lutjet tona për para Perëndisë. Dhe çfarë i kërkojmë? Zotit thot, lerri ato që ke, dhe eja të kunë, thot. Lerë ato idhuj që ke brenda në zemrën tënde dhe eja të kunë. Ne themi eja Zot në rrugën time, jo kështu, motra dhe vlezër. Eja Zot aty ku dua unë, jo kështu, vlezër, aleluja. Zoti thot, lerë ato që ke dhe eja të kunë. Një rrugë tjetër të sugjeron Perëndia. Një rrugë tjetër, jo mishore, motra dhe vlezër, ku do të marrësh ndëshkimin, por një rrugë tjetër, motra dhe vlezër, aleluja, drejt vendit ku Zoti të ka premtuar, drejt tokës së premtuar. E falenderojmë Perëndin, vlezër, aleluja. Me ata që kryejnë paudhësi, të cilët flasin për paqe me të afërmit e tyre, por kanë në shpirt ligësi në zemër. Mos më shpjer me këta, thot o Zot, aleluja. Më drejto ti, o Zot, dhe ruam nga këta, thot motra dhe vlezër. Sepse flasin për paqe, i shikon nga pamja e jashme, thot motra dhe vlezër, njerëz të dashur, flasin për paqe, për dashuri, por në zemrën e tyre kanë ligësi, thotës. Në zemrën e tyre mbretëron ligësia,
E falenderojmë Perëndin në motra dhe vlezër, aleluja. Prandaj Zotin ato, e janë të kumë dhe qëndroni plot. Unë të drejtoj, thot Zoti. Unë t'ju drejtoj juve, thot Zoti, motra dhe vlezër. E falenderojmë Perëndin. Jepu atyre si pas veprave që kanë bërë, që kanë kryer, dhe si pas ligësisë veprimeve të tyre. Atyre jepu, thot motra dhe vlezër, aty që ju takon atyre, por mua mos më qote ka ta. Nuk dua t'i jem si ata, thot motra dhe vlezër, lafdi emri të shenë. Atyre jepu atë që ju takon, sepse në dorë të Zotit është motra dhe vlezër, je po atyre akum që meritojnë, duke qenë se ata nuk i qmojnë veprat e Zotit dhe ata që duart e ti kanë bërë. Për këtë arsye, motra dhe vlezër, thotë, sepse ata nuk qmojnë atë që Zotit ka bërë, motra dhe vlezër. Ke, qëfar ka bërë Zotit, motra dhe vlezër? Ka si e shpëtimin që ti të shpëtojnë. Kjo është vepre Perëndisë, motra dhe vlezër, shpëtimi i njeriu. Lavdi emrin të shek. Dërgoj mirin Jezus Krishtin, u kryqëzua për ty, që ti të shpëtojsh. Për këtë erdhi, motra dhe vlezër, të të qliroje ty dhe të të shpëtojë ty nga dore të ligut. Që kënaqet me fatkeqësinë, që kënaqet motra me shkatërimin tënd, kurse Perëndia që të krijoi që ti të kesh paqe, që ti të kesh dashuri, prandaj proteja tek unë, motra dhe vlezër. Mos bjer në dorë të këtij tjetri këtu, por eja tek unë, thot Zoti. E falenderojmë Perëndin, vlezër. Dhe ata thot, nuk e çmuan thot këtë vepër që bëri Perëndia. Dhe kanë ligësi në zemrat e tyre. Duken motra dhe vlezër, të Perëndi shumë të të duke, por zemër ligësi kanë të të motra dhe vlezër. Ruam nga këta të të Zotë. Dhe Zotë i motra dhe vlezër, aleluja, në drejton që të gjithve në një rrugë, motra dhe vlezër, aleluja. Në ato apa që Zotë i vetë eci, motra dhe vlezër, do të eci me dhe ne. E falenderojmë Perëndin. Qëndro në mua të Zotë i bia i me virim, dhe unë do të të udhëzoj, unë do të të mësoj. A i është bariu i në motra dhe vlezër, a i është mësues i në, nuk ka mësues tjetër vlezër, përveç se Jezu Krishti. Nuk presim mësues të tjerë, motra dhe vlezër, përveç se Jezus Krishti. E falenderojmë Perëndin. I bekuar qoftë Zoti, sepse ka dëgjuar zërin e lutjeve të mia. Çfarë bën motra dhe vlezër, aleluja. Falenderoj Perëndin. Davidi, i bekuar qoftë Zoti që dëgjon lutjet e mia, motra dhe vlezër, aleluja. Nuk ka dëgjuar Zoti lutjet tona. Nuk ka vepruar Zoti në lutjet tona, motra dhe vlezër. Nuk të kam dhënë biri im ato që ti ke dashur, thot Zoti. E falenderojmë Perëndin. Prandaj bekoje, adhuroje Perëndin me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë mendje. Kjo është vullneti i Perëndisë, vlezër, aleluja. Ky është urdhrimi i Perëndisë, vlezër. Të duam Perëndin me gjithë shpirt, me gjithë zemër dhe me gjithë mendje. E falenderojmë Perëndin. Për çfarë, motra dhe vlezër? Sepse është ai që na thiri, është ai që na shpëtoi, është ai që na çliroi, motra dhe vlezër, që na dha jetë. Unë jam jeta, tha Jezus Krishti. Ai që më pranon mua ka jetë të përjetshme. Prandaj themi kemi jetë, motra dhe vlezër, lavdi emrit të Shenjtë. Zoti është forca ime dhe mburoja ime. Zoti është forca ime, motra dhe vlezër, aleluja. Është Zoti forca jote, është Zoti buroja jote. E kërkon Zotin dhe të përgjigjet, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe ti, kur ai të përgjigjet, ecën si pas fjallës ti. Dhe fjalla që Perëndia në ka dhenë, është fjalla e Perëndisë, motra dhe vlezër, që në lexojmë dhe themi, amin, Zot, të bëhet vullneti ju. Qëndron në fjallën time, do të Zoti, e si pas fjallës time, dhe do të shohësh, begatin, motra dhe vlezër, që ka përgatitur Perëndia.
Sa do të të bekojë Zoti botra ime vllai, haleluja. Nëse ti qëndron besnik në fjalën e Perëndisë. Nëse ti motra dhe vëllezër ecën jo në rrugën që ishte më përpara, por në një rrugë të re, në një rrugë tjetër që të udhëzon fjala e Perëndisë. Lavdi emrit të Shenjtë. Zemra ime ka pasur besim tek ai dhe unë u ndihmova. Kam patur besim tek ai dhe u pash dorën e Zotit se si veproi në jetën time. Prandaj Zoti na këshillon vëllezër, haleluja. Beson në Zotin. Beson ai, motra dhe vëllezër, haleluja, që të thiri. Ashtu si që thiri një shepujt vëllezër, dhe çfarë bëri? U tregoi një shepujve se kush ishte ai që do të ndiqni. E falenderojmë Perëndin. Njerëzit çfarë bënin? Populli çfarë shikonte mrekullit që bënte Perëndia, motra dhe vëllezër? Kurse di shepujt u mësuan vëllezër nga Jezus Krishti që të kuptonin kush ishte Zoti i tyre. Ai i thriste, ai i qonte në përdet, motra dhe vëllezër, haleluja, në përfortuna që të shihnin dorën e Zotit. Derisa, motra dhe vëllezër, haleluja, nuk ju bënte më përshtypje vdekja e tyre, se veç vdekje do të iknin nga kjo botë. Nuk ju bënte më përshtypje asnjë gjë. Pse? Sepse dinin kujt i shërbenin, motra dhe vëllezër, haleluja. Këtë bën Zoti me ne të gjithë, vëllezër, të shohim dhe të kuptojmë se kujt i shërbejmë ne. Kush është ai që na ka thirrur dhe vazhdimisht në jetën tonë bën mrekulli, na tregon kush është, na tregon sa i fuqishëm është. Kush është Zoti yt, haleluja. Lavdi emrit të Shenjtë. Për çfarë? Që ti të kesh besim, që ty të të udhëzojë motra dhe vëllezër, haleluja, në këtë rrugë të jetë mësues yt, të jetë bariu yt, motra dhe vëllezër, haleluja, që ti të shpresosh në të, që ti të gjesh dhe në asë një dorë tjetër, motra dhe vëllezër, përveç se tek Jezus Krishti. E falenderoj më Perëndin. Prandaj zemra ime nga zëllen dhe unë do ta kremtoj këtë me këngën time. Prandaj zemra ime ka gëzim, motra dhe vëllezër, haleluja, sepse ka parë dorën e Zotit, sepse di kujt i shërben, di se si e pastroi jetën time, di se si isha, motra dhe vëllezër, më përpara, dhe se çfarë bëri Zoti në jetën time. Di që askush tjetër nuk mund ta bënte tek këtë gjë, motra dhe vëllezër. Ne e dimë mësues që ti je i ardhur nga Perëndia, sepse ato që bën ti nuk mund t'i bëj askush tjetër, motra dhe vëllezër. Perëndia. Dhe ne dimë, motra dhe vëllezër, që ato që ka bërë në jetën tonë është Perëndia. Ai që ka erdhur dhe ka vepruar, ka ndryshuar jetën tonë. E falenderojmë Perëndin, vëllezër. Jemi krejt ndryshe, nuk jemi siç ishim më përpara. Prandaj njerëzit na tregojnë me gjë. Prandaj njerëzit thonë këta, motra dhe vëllezër, besimtar, bijtë e Perëndisë. E falenderojmë Zotin. Prandaj Zoti thotë, ju duhet të jeni dritë për këta, motra dhe vëllezër. Çfarë të shohim? Pikrisht këtë ndryshim, motra dhe vëllezër, haleluja. Këtë paqe dhe këtë gëzim në zemrat tona, sepse në këtë botë do të kemi probleme, vëllezër, haleluja, por ne kemi gëzim. Amin. Ne kemi gëzim, vëllezër, haleluja, sepse dimë ku shkojmë. Dimë pse na ka thirrur Perëndia. Shikoni këtë Zoti, për te i kësaj. Shkoni ju këta di shepujve, hypni në varkë dhe shkoni ma ta në motra dhe vëllezër. Zotë po furtunë po përgatite, ku të shkojmë, ma? Zotë i urdhëroi të shkojmë ma ta në lavdi e emrit të Shenjtë. Përse duhet të shkojmë në mes të furtunë? Nuk presim do të bjerë, jo, do të kalojmë në mes të furtunës. Pse, motra dhe vëllezër, që kur të shojmë dorën e Zotit të themi, kush është ky që unë adhuroj? Aleluja! Që i binde deti dhe era? Kush është ky Zot që më ka thirrur, motra dhe vëllezër, aleluja, dhe më ka thënë bija ime, biri im, që më flet me emër, motra dhe vëllezër, aleluja, që më tregon qiellin e hapur, vëllezër, aleluja, që unë i lutem dhe ai më shëron. E falenderoj më Perëndin. Ky është Zoti, motra dhe vëllezër, që na ka shliruar. Ky është Zoti që na ka thirrur, vëllezër, aleluja. Prandaj unë këndoj me gjithë zemër dhe i jap lavdi atij, motra dhe vëllezër. Pse? Sepse i çmoj gjitha ato që ka bërë në jetën time.
Zoti është forca e popullit të ti dhe streja e shpëtimit për të bajosurin e ti, motra dhe vlezër, aleluja. Zoti thotë, motra dhe vlezër, është forca e popullit të ti. Ku e gjeni këtë forcë që të mblidheni, motra dhe vlezër, ditë për ditë? Ku e gjeni këtë forcë, motra dhe vlezër, që të ecni në drejtim të kundërt me votën? Ku e gjeni këtë forcë që mdoshni me vetën mishin? Po, motra dhe vlezër, Zoti, ai që na ka thirrur, ai është forca jonë, vlezër, aleluja. Ai erdhi dhe ndryshoi jetën time. Ai erdhi, motra dhe vlezër, dhe më hapi sytë që unë të shoh, që unë të shoh ku shkoj, motra dhe vlezër, aleluja. Që unë nuk kam ardhur këtu, motra dhe vlezër, për të vdekur, por kam ardhur që të njoh Perëndin, Zotin tim, motra dhe vlezër, aleluja. Falenderojmë Zotin. Shpëtoj popullin tënde dhe bekoj trashëgimin tënde, ushqej dhe për kraj për jetër. E falenderojmë Perëndinë. Shkoni motra dhe vlezër se çfarë thot Davidi. Shpëtoj popullin tënde. Ka akoma motra dhe vlezër, aleluja. Ka akoma që Zoti do të sjellë. Ka akoma që Zoti do të shpëtojë motra dhe vlezër, aleluja. Shpëtoj popullin tënde. Shpëtoj njeriu do motra dhe vlezër, aleluja. Çliroj nga kjo dorë të ligut motra dhe vlezër. Që nuk shikon, i ka verbuar sytë dhe nuk shikon, hapi sytë Zot, aleluja, të lutem, kjo është lutja jonë, vlezër, që të shpëtojnë të afërmit tanë, që të shpëtojnë njerëzit tanë, që të largojnë nga kjo vote mashtrimi dhe gënjeshtrës, vlezër, dhe të adhurojt emri i Perëndisë, lavdi Zotit. Ushqej dhe përkraj për jetër. Jepu ato që kanë nevojë, motra dhe vlezër, dhe përkraj, qëndro pranë tyre, drejtoj të për jetër, motra dhe vlezër. Aleluja. Që do të thotë ka një përjetësi, në përjetësi na ka thirrur Perëndia. Në përjetësi do të jetojmë me Zotin, vlezër. Nëse qëndrojmë besnikë në fjalën e Perëndisë, nëse i drejtohemi Zotit, motra dhe vlezër, shikimi ynë drejt qiellit, motra dhe vlezër, aleluja. Zoti do të veproje, Zoti motra dhe vlezër, asnjëherë thot nuk kam për t'ju braktisur. Zoti na do të gjithëve vlezër, aleluja. Zoti na bekon të gjithëve vlezër, aleluja. Ne ta falenderojmë Zotin me gjithë zemër dhe me gjithë shpirt, vlezër. Zoti është këtu, vlezër, aleluja. Prandaj ne ta falenderojmë Zotin, motra dhe vlezër. Amin. Amin. E falenderojmë Perëndin, vlezër, aleluja, për fjalën që Zoti na dha. Zoti ta bekoi këtë fjalë.